mediatike. Çela e ka reagim urdhra çela? Jo, ti e para nuk pajtohem me spastrime, me këmbime, ajo është tari që nuk ka të bëj me Shqipnin. Shqipnia ka qenë tolerante ndaj etnive gjithmonë edhe po jo, jo, nuk e diskutoj. Jo, jo, e çort. I ka pozon çam çap marrëveshje. Marrëveshje greko-turke referuar, po. Pjesën tjetër që s'po pajtohem me ty me manipulimin kur i referohen këmbimit, korrigjimit kufive, po? Që quhet ndamje, kjo është... Hajde, qako manipulim, kjo është tendencioze, me thonë. Ndamje e Kosovës ka qenë plan i cili ka dështu mati, që ka pas me nda Kosovën për gjys. Po? Korrigjimi kufive është mu këthy, ka qenë një ide që e ka prezentu, ka dhe subjekte tjera që e prezentojnë televizia për bashkimës e tjertë. Po? Pjesën ku kanë qenë një bile kove të fundit me shumicë sërbe, që nuk jenë 20%, a dishka 20% e Kosovës. Jenë të folë për për një pjesë të tri komunave të Veriut në marrje të komunave shqiptare. Ne e dim çka më aq i kanë opin tok, nuk e dim ku nolet. Ja, ja, ka dal tash e ku nolet ti e nolet ti nolin katër. Jo, jo, mfal, jo, mfal Belia. Ne kemi se bëni poloni me Kosovë. Ne kemi thek ndamje që nuk është fjala për ndamje. E dyta se 40% që nuk janë. Mos krijoni. Dëgjoj komunat Leva. Shtevca, jo, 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 çaj të fojt, po kush po flet për Shilova, jo më kjo, kur e vi luku, kush po flet për Shilova, jo, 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 jo. Draft statuti i asociacionit thot asociacioni do ta ketë territorin e vet. Po të fol për atë punë, po ai to e marr apo she? Po e merr. Edhe pjanxhet me shumicë serbe, prap çfarë thos, po thot me shumicë të kosovarëve të deçanit a diçka pa lidhje. Po thot me shumicë serbe, gabim. Për me rujtë të dit, gabim dhe. Gabim. Po 40 propozimi i korrigjimit kufive ka shumë pak. Territor. Domethënë jemi të vol për tri komuna të Veriut. Tri komuna shtatë të shtrat. Para përsisht me këmbyt një jetë ku. Ku dalin? Ku dalin? Po presim. Po ku ti dikton këto një? Ai që ka fuqi. Ta pyesë vetëm pak, ta pyesë Buzalën. Jo, jo, vetëm disa. Se edhe kjo është nahim ku s'dalin, po përdor shpesh si argument kur s'ka pas. Ti hyn me kush që ndodh kjo, nëse s'ndodh kjo nalësh të ku je. Edhe nuk ka ti nuk ka ku hin, sikur si më thon hajt nisi me ngoj kush mri. Apo një pyetje e çet këtu, apo shosh me par i çet par i. Lutem mi pyetje blitz. Çka nëse ti sonte në shkuën marrëshje me Sevin, për këmbim, Sevilla nesër të hiqet nga marrëshja. Çka bën? Ti se kontrolon as dhe i nga zuginet. Qa bon të cilën marveshje, du të me i me garantus ndërkomtar, me shtetet dhe bashkume të Amerikës. Ju polypni me ju... Ha, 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 se qysh ka ndodh? Se qa ka ndodh? Zdo konflikt gati po bod me ndërmjecim të në basis. Okej, Buzal, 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 20 vjetë i ka zdar, 20 vjetë i ka zdar, që për cilë ekonomi të kërë një kërë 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 si ta bashkuhet. Kena mujt. Po jo, krijohet me një formë një ambient shumë më i mirë. Sikur dënim na, sikur dënim na, ta dëshim atë shumë njëri tjetrin, çysh po proklamohet këtu, atëherë na tregun kishim mujt me ndërtu, çysh natën anën, se s'na kanë ardhur kërkosh. Njëri gjas, na kanë ardhur me ndërtu tregt përbasht, edhe me punu bashkarisht, mu knas të bë biznes, fatkesisht ne më shumë na kërkojnë të bë biznes me Serbinë. Shqipëri, pse? Sepse unë po kush është fajtor më shumë për kush është fajtor më shumë për 100 vjet në pyetje. Vetëm pak, nëse i referohet 99-s, 99-s kontrollin e ka patur huaj. E ka patur Ulmiku, deri biznesi nuk na e kanë kontrolluar. Deri 2008, më pastaj Kosova i ka patur institucionet e veta, një kohë i ka patur pavarësinë mbikëqyrur. Më pastaj ka mundur ose s'ka mundur të merr vetëm pak sepse se kemi shumë të bëjmë. Është problemi i vendimarrjes këtu në Prishtinë apo është më shumë atje se këtu, më shumë në Tiranë sesa këtu, po edhe këtu është problem. Domethënë se orientimi ynë i biznesit. Se më shumë Tiranë, atë është kjo paragjykim. Unë menaxher nuk është paragjykim pasi që Shqipëria është vend më i madh, është ne kemi quajt me dekada vend i ynë, edhe në fund nuk është sillsi i tillë. Do të thotë iniciativë, se cila iniciativë është dashur të vi nga atje, jo nga Kosova. Me prit Kosovën për çka? Jo nuk bën ashtu. Do të prit çu po ka dhënë pse po përzihen punë të mërendshme. O desh ata në politikës Kosovës.
Po, ka ndodhur edhe kjo. Jo, edhe kjo, vazhdimisht ka ndodhur kjo. Lena na tmerrën me këtë punë se ti s'din për këtë punë. Po, domethënë ka bilanc, ka bilanc shkëmbimit tregtar që është aktualisht. Ka bilanc, domethënë shkon diku rreth 200 milion nëse zgaboj. Çfarë është në rritje? Fatmirësisht është në rritje. 200 milion e përgjithshme apo Kosovë-Shqipëri? Me Kosovë-Shqipëri. Kosova importon. Importon më shumë se sa eksportojmë. Fatkeqësisht edhe Shqipëria ka ditë patatet e Bestovës, mënaj pranu, mënaj shpa. Nu e un lucru. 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 Nu e un